Laura, një vajzë gjatë natës ishte e lidhur me një lloj litari. E ka lidh dikush. Gjatë gjithë natës, her pas here ajo bërtiste e çante, kanë rënë ndalej. Dikush po e vëzhgonte përmes kamerës. Të nesërmën ajo ishte e lumtur. Çka ka ndodhur me Laurën? A thonë që konë, a vënë e vogël, apo s'ko më ushtë të kune? Tash, pytja është që kjo, ti dush me gjithë përgjigjen, lirë i dënë. Tash, pytje këtë gjithë tjë, e lidhën notën. Ishtë me thonë që sa konë në beshe kështu lidhën. Bravo, lirë i dënë, po pra, Laura ka qenë një fëmi, një vajzë e cila ka qenë e lidhën në djepë. Her pas here po qante, nëna e saj e vëzhgonte përmes kamerës, kur ka pas nevojë ka shku, edhe të nesër më normalisht që ka qenë e lumtur. Po kjo është. Çfarë po thu? Pyetje lidhko. Po da peshë, vesh tu ka duk në fillim e vështirë. Tu e pyetje logjike që vetëm pa kur ndaleshi mendon e gjen përgjigjen. Bravo Lirë.